Pas një moti disi të qëndrueshëm, kjo javë ka nisur me reshje të dëndura shiu, por si pritet të jetë në ditët në vim, por më shumë të lidhemi me meteorologun e Meteoalp, Hakil Osmani. Hakil, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Si do jetë koha gjatë kësaj jave? Në fakt, ditë e sotme, si që thate dhe ju, ka nisur me rebeshje shiu, rebeshje të cilat pritet të jenë në vendin tonë deri në orët e mesditës, më pas pritet një përmirësim i lehtë dhe gradual i kushteve të motit, duke bërë që rreshtjet të dobësojnë në territorin shqiptar, por në zonat malore të kemi shfaqje të rreshtjeve të dobës edhe mbi 700 metra nga niveli i detit. Duke filluar nga dita e martë deri ditën e enjtë, pritet të kemi një përmirësim të motit në vendin tonë, duke bërë që rreshtjet e shiut të jenë të pakta dhe afat shkurtra, ndërsa në zonat malore të kemi rreshtje të pakta dobore. Ndërsa e premtja dhe fundjava sjell rreshtje të jenë më të dukshme në vendin tonë, por nuk pritet që të jenë rreshtje problematike. Po temperaturat si do të jenë? Temperaturat e ajrit në fakt kanë pësuar një rënje të ndjeshme të tyre, duke bërë që minimumet të zbresin gjatë ditës së sotme edhe në minus 1 gradë Celsius, ndërsa maksimumet edhe në 12 gradë Celsius në vërtësirën perëndimore, ndërsa në ditët në vim pritet deri ditën e enjtë pritet të kemi një rënje të ndjeshme të vlerave minimale, kryesisht duke bërë që të zbresin edhe në minus 4, minus 3, minus 4 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumet të luhate na 12 deri në 13 gradë Celsius në urtësirën perëndimore. Fundjava, edhe pse do të ketë prezencë të rreshjeve të shiut, si edhe një rritje të vlerave termike, duke bërë që maksimumet në territorin shqiptar të ngjiten edhe në vlerat 18 apo 19 gradë Celsius në urtësirën perëndimore, ndërsa në zonat malore pritet që vlerat minimale të shkojnë në vlera pozitive. Hakil, si do jetë koha në Kosovë e Maqedoninë e Veriut? Kosova dhe Maqedonia e Veriut gjatë kësaj fillimjave pritet të jenë në prezencën e rancirave dhe të rreshjeve të shiut dhe të dëborës. Pritet që mesjava në këto dy shtete të sjellin një përmirësim të kushteve të motit, duke bërë që rreshjet të mbeten të izoluara dhe të pakta, rreshje shiu dhe dëbore këto, ndërsa fundjava sjell dhe në këto dy shtete prezencë të rreshjeve të shiu dhe dëborës më të dukshme. Po ashtu për sa i përket vlerave termike pritet të kemi një rënje të ndjeshme të tyre në mesjavë, ndërsa fundjava si në Kosovë, po ashtu dhe në Maqedoninë e Veriut do të sjellë një rritje graduale duke u afruar kështu afër vlerave normale për sa i përket muajit mars. Faleminderit shumë Hakil, javë të mbar. Faleminderit, faleminderit gjithashtu dhe ju.